Jo mbi replikë. Ai foli, ndërkohë që ju... Ai që s'qe këtu, thatë... Nuk bëri replikë me ju, ishte në fjalën e vet, ju i përmendët emrin. Jo, iu referua, duke i thënë parafolësi që foli për Sarandën, Ksamilin. Pra, ishte shumë e qartë. Për shumëkënd, për ndokënd në këtë sallë, e kam frikë se për shumëkënd, çështja e ngritjes së flamurit kombëtar në një datë ceremoniale mund të duket e pavend. Por, është paudhësi, është paturpësi, është e paskrupullt që në ditën e ngritjes së flamurit, një formacion politik, në ndryshim nga sa kërkojnë ndjekësit dhe votuesit e asaj partie, të bojkotojë flamurin. Unë e di që kur ju thonë juve bojkotoj flamurin, e keni me një flamur tjetër. Po të bojkotosh flamurin kombëtar është turp, turp dhe turp. E di urdhrin tuaj të përgjithshëm që në ditën e ceremonisë së ngritjes së flamurit nuk duhet të jesh ceremoninë e bashkisë. A thua se bashkia është një institucion partiak? A thua se s'ka në këtë vend bashki të majta e të djathta që janë votuar demokratët në krye të atyre bashkive? Ky është turp. Akoma më turp është ajo çfarë ka ndodhur në Sarandë, që përfaqësuesi zyrtar të Partisë Demokratike nuk shkuan fare në ceremoni, as në ceremoni të veçantë, sepse vetë demokratët ishin me ne atë ditë në fakt, duke e ndjekur këtë ceremoni. Kjo është e njëjta paudhësi e paturpësi si ajo që zonja Zhupa tha për Çukën dhe për Berdeneshin për argjinaturën, se din çka ka ndodhur aty. U gjen një tub i vendosur para 20 vitesh, ai që e dëmtoi atë argjinaturë, që sot është rregulluar sërish. Para 20 vitesh, mbani mend ju lutem kush ishte në pushtet. Fjalën e ka zoti Adi Qose, përgatitet zoti Saimir Korreshi. Nuk e ke kërkuar fjalën, ke shtypur butonin e zotit Sali Berisha që nuk është në sallë. Zoti Bardhi, urdhëroni procedurë. Ndjesë zoti Qose. Ndjesë kolegut që është në foltore, faleminderit zoti kryetar. Spari, unë besoj që do ta dënoni ju një gjuhë e cila përcjell në këtë seancë ndasi kombëtare. Besoj në ka një çështje që ne gjithë bijem dakord, është nderimi i flamurit kombëtar, nderimi real i festës së pavarësisë, dhe besoj se cili nga kolegët pavarësisht ndasive kur nuk ka guxuar që në këtë sallë të përdor një ditë që bashkon jo thjesht shqiptarët brenda territorit shqiptar, po kudo ku ata jetojnë, dhe të vi këtu edhe të përcjelli përçarje se kush e nderon dhe se kush s'e nderon. Unë do ta ftoja kolegun që ta nderonte flamurin kombëtar jo vetëm në 28 nëntor, por në çdo ditë. Dhe kolegu duhet të ketë parasysh që flamuri kombëtar mbi të gjitha nderohet duke mos vjedhur. Ti duartoket vjedhjen, ti duartoket duke pas në qeveri një të pandehur, ti duartoket dhe voton për çdo projekt që nuk i shkon me garë të rregullt bizneseve shqiptare, po i shkon arabit, grekut, turkut e me radhë. Këtu tregoje ti patriotizmin dhe mos na hajde këtu e na tregosh pralla me se sa të pavarura janë bashkitë. Atë kryetarin tënd të bashkisë së Sarandës, atë kryetarin tënd të bashkisë së Sarandës, nderoje ti si bashkëhajdut që je. Zoti Qose, keni fjalën. Faleminderit kryetar, dashur koleg deputet, të nderuar qytetar. Buxheti që ne votuam javën e shkuar nuk është thjesht një dokument financiar. Është pasqyra më e mirë e një Shqipërie që po ndryshon me ritme të jashtëzakonshme. Fal një qeverisje vizionare, reformuese e me sy drejt së ardhmes. Kjo javë ishte një copës nga ardhmja jonë e vitit 2030. Shqipëria sapo shënoi një arritje historike, hapjen e të gjithë grup kapitujve të negociatave me Bashkimin Evropian. Ashtu siç e tha me shumë drejt kryeministri, kjo është një arritje rekord, absolute në integrimet europiane. Brenda vetëm 12 muajsh, bëmë realitet atë që për dekada është parë si e pamundur. Ky është një mesazh i qartë. Shqipëria është serioze, e vendosur dhe plotësisht e aftë të mbyllë negociatat brenda vitit 2027 dhe të realizojmë objektivin tonë historik, anëtarësimin në Bashkimin Europian. Në këtë kontekst, buxheti i cili votuam është instrumenti që e çon këtë dinamikë përpara. Është një buxhet që përkthehet për ditë në rezultate konkrete. Një ekonomi që rritet vit pas viti, pensione që rriten si mirënjohje për ata që ndërtuan këtë vend, paga minimale që rriten që të mos lëmë askënd pas, paga në sektorin privat që rriten duke bërë punën më të shpërblyer, investime të brendshme dhe të huaja që rriten, sepse besimi në Shqipëri sot është më i lartë se kurrë. Mbështetje sociale që rritet, që të mos ketë asnjë familje pa dorën e shtetit. Institucione që modernizohen dhe demokratizohen për t'i shërbyer qytetarëve me më shumë dinjitet dhe efikasitet. Prandaj, ky nuk është një buxhet abstrakt, nuk është një buxhet për nesër, nuk është një buxhet për një ditë tjetër. Ky është një buxhet për sot, për nevojat reale të qytetarëve, për sfidat e procesit të integrimit, për objektivin e vitit 2027, për momentin kur vendi kërkon përgjigje të shpejta, të drejta dhe të pritshme. Konkretisht, deri në fund mandatit do të akordohen 1.7 miliard euro, e që do shënojnë rritjen më të lartë të pensioneve. Nga 1 janari, paga minimale do të rritet nga 400 në 500 euro. 1.8 miliard euro të parashikuara për investimet publike dhe më rëndësishmja, të gjitha këto pa rritjen e taksave. Më lejoni tani të ndalem tek ata të cilët kam privilegjin t'i përfaqësoj me krenari, qytetarët e Elbasanit. Buxheti i vitit 2026 është një buxhet për ju, për një Elbasan që rritet, që modernizohet dhe që ecën me standardet e Europës. Një qytet më funksional, më të pastër dhe më të zhvilluar, si të gjithë ne e meritojmë. Çështja e bypassit, një plagë e hapur prej vitesh, do të marrë zgjidhje brenda vitit 2026. Ky është një zotim, një angazhim i qartë dhe një premtim që po e çojmë drejt finales. Por nuk do ndalemi vetëm këtu. Investimet në shkollat kryesore të qytetit, ndërhyrje në rrjetin e ujësjellës kanalizimeve dhe përmirësimet e infrastrukturës së brendshme do të jenë në qendër të punës sonë, të prekim çdo familje, çdo lagje, çdo komunitet. Dhe përtej investimeve utilitare, Elbasani përfiton nga projekte strategjike, që e kthejnë bashkinë tonë në një pol të rëndësishëm të zhvillimit kombëtar. Vijon puna për ndërtimin e automotoparkut Elbasanit, një projekt inovativ që e vendos qytetin në hartën e aktiviteteve sportive dhe turistike bashkëkohore. Nis projekti i rivitalizimit të Kalas, një investim që e kthen këtë pasuri historike në një qendër të turizmit për gjithë Shqipërinë. Dhe po ashtu, po bëjmë realitet projektin e ri transformues për zonën e metalurgjikut, duke prej dekadash në një motor modern të ekonomisë qytetit. Një zonë që do sjellë më shumë punësim, më shumë investime dhe më shumë mundësi për të rinjtë. Ky është Elbasani i vitit 2026. Një qytet që jo vetëm përfiton nga investimet, por i kthen ato në zhvillim të qëndrueshëm, në mirëqenie për njerëzit e tij. Të dashur kolegë, detyrat që kemi përpara janë serioze e nuk ka më kohë për të humbur. Duhet përveshim mëngët me ritmin e një vendi që ka vendosur të bëjë histori. Siç e themi shpesh, buxheti nuk është një tufë numrash. Buxheti është vizion, ambicie dhe drejtim. Është reflektimi më i qartë i asaj se ku duam të shkojmë. Dhe sot, me 83 mandate që qytetarët na besuan për t'i çuar përpara reformat e këtij vendi, ne kemi një detyrim moral dhe politik të çojmë përpara vullnetin e tyre dhe ta çojmë Shqipërinë gur pas guri, hap pas hapi drejt ëndrrës madhe në anëtarësimin e Bashkimit Evropian. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Saimir Korreshi, përgatitet zoti Eduard Shalsi. E shikoj, po tani s'ka procedurë. Kështu që mos e kërko kot për procedurë kur jemi në mes diskutimeve, zonja Zhupa. Sot është e qartë, rendi i ditës është. I pandryshueshëm. Një pikë kemi. Urdhëroni, zoti Korreshi. Po, faleminderit kryetar. Së pari njëherë do t'ju bëj një pyetje pra për qeverinë vërtet që ne vim këtu për të folur një problem, po lidhet me këta burrat dhe gratë e huaja këtu që mezi pasan prit 4 ditë pushim për të shtyp në letër. Të këta paguhen mas orës 4, se s'paguhen, unë e di, po mirë është që na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre edhe mas ngritjes së flamurit, e di që kanë shpenzuar shumë energji, po të vinë këtu të dëgjojnë edhe hallet që kanë njerëzit, se me këta e kanë, me ata të bujqësisë, me të mjedisit, me të tjerë me radhë. Nuk po themi me këta të Ministrisë Punëve të Brendshme, se këta merren me duhani, po kam fjalën për këta të tjerë. Edhe një herë, o zoti kryetar, unë do të kërkoj edhe një herë ndjesë ty se fjalimet e mia nuk hapin grup kapitush, unë nuk bëj nga ato fjalime që hyjnë në Europë, siç folën kolegët, i përshëndes me një koleg mirë është, i dëgjova me fëmijë me aftësi ndryshe, por do të ftoj në një ditë gjithë si kolegë të vinin atje në Lushnjë, t'i ofrojnë me atyre shërbime të mirë se vërtet e meritojnë. Por sot kam zgjedhur të flas për tre lloj përmbytjesh që kanë ndodhur dhe shqetësojnë Lushnjën. Para një përmbytje është pjesërisht nga Zoti dhe pjesa tjetër nga robi, dhe dy përmbytje të tjera janë tërësisht nga robi. Përmbytja e parë është me tokat me grurë që janë mbytur të gjitha. S'ka. Shikoni gradisht fushat e mbytura me ujë, duket sikur vazhdon këneta karavastase shtri dhe përtej kodrës, ka arritur Grabian, Gradisht, Ferras. Gjithë ish këneta e Tërbufit është rikthyer në kënet. Çfarë do t'i themi atyre fermerëve? Pyetjes që unë i bëra ministrit të Bujqësisë sepse kanë rënë tokat me grur, mu përgjigj janë rritur sipërfaqet e serave. Këto mund ndodhin në Europë, po në Lushnjë dhe në Shqipëri nuk kanë ndodhur. Megjithatë, janë rritur sipërfaqet me sera, po se çfarë rritet te këto serat, edhe serat i pam Goriçan, i pam tokat nimësht si si janë përmbytur dhe ato toka nuk mbjellin më asgjë. Nuk i hyn në dorë askujt dhe për asgjë. Kush i dëmshpërblen këta njerëz? Unë nuk pash te festa flamurit u ankua që ne nuk kemi qenë, po s'kemi marrë ne ftesë, ne dukemi si lebroz, ne të PD-së, nuk na fton njeri andej nga bashkia. Mjaftohen që të ketë një koleg tjetër, të ketë emrin e njëjtë dhe të na ftoj, po harrojnë pastaj që korresh për korresh, po ky i PD-s nuk ftohet. Ngatrojnë ftesën e çojnë gjithmonë aty të PS-s. Pra asnjëherë nuk na ka ftuar bashkia Lushnje ndonjëherë për këto ceremonitë e juaja dhe kur ngrihet flamuri dhe kur ulet flamuri. Kështu që këto përmbytja e dytë nga robi. Përmbytja e dytë është ajo aroma që përmbyt gjithë Lushnjën nga mëngjesi deri në darkë dhe nga darka deri në mëngjes 24 orë që nuk ndalon kurrë. Ai tubi që s'ka ngel portal, filmim, shofer nga autostrada që helmon Lushnjën që unë e kam etiketuar po miku ky i mjedisit, por dhe plevitosur, vazhdon dhe unë se ndryshoj këtë fjalë derisa t'i gjeni zgjidhje, se ajo nuk pushon 24 orë. Ministri më the përgjigje, shiko se ne kemi vënë para 4 vjetësh i gjob njerit, njeri që ka pa licencë, ai vazhdon tymi si gjyryk vapori. Aq tym dhe ndotje kanë Lushnje sa na ka marrë malli për autobusin urban të Lushnjës që punon me mazut, që nuk i rrihet dot mbrapa makinës se helmonte. Nuk ndjet më ai. Nga ato fabrikat e Lushnjës që e kanë myt gjithë popullsinë sa hapi dot më dritare. Ju ftoj të dilni një xhiro me që janë festat e vitit të ri. Kjo është drama e përditshme 24 orëshe që nuk fiket asnjëherë në Lushnje. Dhe është pak ironi, po është, kam dhe përmbytje të tretë. Më marrin në telefon me që jemi te pjesa që do më thonë, deputet, më duhet një dy bote për të thithë pusetat, se ka vajt mutin gjut. Lagja Gafurr Muço, keni dëgjuar ndonjë kërkesë tillë ju të vinë mesazh apo të marrin telefon? Ja mu më ka qelluar. Lagja Gafurr Muço është përmbytur përveç shirave, po edhe nga fekalet. Lushnjë, qendër. Mos them kush banon atje, por në qendër të Lushnjës ndodh kjo. Si do e bëjmë? Dritat, me që kishim atë delegumin, drejtorin e kesh, OSHE, yra, byra, vetëm të zona atje që ikin dritat, kemi atje arrit nga 24 orë që kishte në muaj ai e ka çur pak e gol 22 orë në muaj. Se s'ka drita dhe atje. Po të flasi për ujin e pijshëm, vetëm shikoni gjithë portalet dhe gjithë. Ça ça të them gjithë lushnjarët se ça ka shkruajt për e ka zënë dizanteria. Helaq. Të përfundojë fjalën. Uji, ne i themi ujë çesmes, se ashtu unë s'e kam ndryshuar akoma pashapartizimin, po të them do ta mbaroj meqë jemi festat e fundvitit me një frazë, me një fjalë, me një fjalim nga uji dizanteri që po pinë lushnjarët dhe po lahen lushnjarët. Bora zbardhi tej për tej fusha edhe male, viti i ri do të na gjejë duke dhier në hale nga uji i pijshëm. Fjalën e ka zoti Eduard Shalsi, përgatitet zonja Ledina Alolli.